Opozita e bashkuar jo parlamentare nuk zbatoj ligjin duke mos dërzuar në list emrat e komisionerve për administrimin e zgjedhjeve, duke shënuar kështu një hap drejt bojkotit të zgjedhjeve vendore të 30 qëshorit 2019. Me gjitha të, demokratët, alatët dhe levizja socialiste për integrim janë endët të pavendosur dhe pa një firmë zyrtare të bojkotit dhe nuk djetë se qëfar surprizash do të ketë gjatë rrugës. Dere sa këto zhvillimet të ndodhin apo jo, Kretari Komisioni Qëndror të Zgjedeve i ka parapri një ngërë që të mundëshëm që mund të penalizon të procesin zgjedor, duke i bërë thirje qytetarve për të aplikuar për komisioner të këza zëve. Thirje për qytetar të aplikojnë për komisioner të këza zëve bi emërtime kryesisht si pas ligjit, kjo përshkak se partit nuk kanë depozituar antarët për komisioner fazguri në mbledhe në sotme në këqëzë po sot në mbledhje u registruan për të marrë pjesë në zjedhje Partia Demokrate për Integrim e Prosperitet, Partia Aleanca për Barazi dhe Dreci Europiane, Partia Demokracia Ere Europiane, Partia Ardhmëria Shqiptare dhe Partia Minoritetit Etnik Grek për të ardhëmen.